Sigur. Vrajnë ta kanë mbajt aty? E kanë vrarë, pra, se s'është puna që kanë vrarë, po kom bisedu unë me njerëz që më tregoj si të vrarë, thonë. Djali jam me, nupri jam me, qikën më ka nel me i të. Që këta hekin kryet, ndoshta, e ljoka kanë mytë, a ljoka që sa kanë bo, që është ne kanë e duar, që që ne kanë iku një avë, ne kanë marrë parat, çka s'na kanë bo, e, ku, ne kanë marrë mishin, ne kanë dik, shtijat, o, jo, që kanë marrë krejt, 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 të vlavi s'pëjishka, po të mine tash na A i, kanë vrarë burra? o, kanë vra bo, o, na kanë vra bo. Tara të vlavit të të. Burri se din ku jam i. Jem se di ka jam i. Ska të qikën nga meta. Do të Bogaret tash, inshallah, inshallah përfundojmë. Bogaret. Në Bogaret tash. Me kanë vre dhe me grushta dhe me pistoletën me kanë qitë në fyt. Ku po shkoni, shkoni në Shqipëni, s'keni vend këtu, largohet prej këtu, i të kreqën shtu e kallën në çdo vend, me këtë familjen na kanë përzon dy ditë këna nejt, ma në pyll atje me një kodër, me pa uje, pa buke, pa kurgjë hiç. Shumë keq kena kaluar, 20 km kam të ecin edhe të na maltretu çdo 10 metra polici të na thonë, hupni apo ju vaj krejt, a po doni me shku, shkoni hupni në Shqipëni, s'keni vend këtu, ju po lypni natën, po lypni Clintonin, ju ka bon Clintoni të fala, gjithçka, ku li farë fjalë. E, në fund këtu e tha, juve hiç ka një plum në krye dhe kurgjë tjetër s'ju duhet. S'ka jam i bol. S'ka kanë jam i bol kurgjë. Qa ka? Po të bëhet. Ej, tu me dhe njone, jo, Alona, bëne bëhet një tampër dhe unë shkete shkete. E bone! A tu ka thënë? Po të gati, do ta mos se pushat çu gati. Ja. A po të shujtë? A po të shujtë gojnë? Po që se të vije që të ulin në këtë, që të krejt bashkë po si të Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, shnosh, se të fole se të. O, Ali, Ali, Ali Uka. Ali, Ali Uka. Ali. Kujde aty? Mirë, vajtë, s'ka. Tash ka i kanë marrë që ta i kanë përcjellë kënejnë, ata pi karakollit në Sbjek. Megjithatë, duhet të keni bindje që nuk jeni vetëm, që nuk jeni refugjat këtu, por jeni në shtëpitë tuaja. Të gjithë ne bashkë. Ditë e zezë i shkon dita e birit. Pa prit pa ditën, na na ka ndodhë. Se s'ka pas mo ma tepër ku më shku, se na konë shkunit krejt. Çfarë patë me sy tuaj? Kurgjë nuk kom pa, san veç ku ti me flak aty e kon mjekëll apo të rrinë. E s'kam mujt tjetër gjë me pa në kurgjë hiq. Po me arsimtarët si ndodhi? Me arsimtarët janë kon me një sobë, janë kon tonë bashkë. Edhe i kanë pru aty ku janë kon edhe krejt si janë kon familjet, që aty i kanë da, edhe ma tjetër nuk i kena pa. Të djeg shpia të gjithë ne, për si na që që më na përshkatoj. Çfarë ke parë ti? Na e kemi pa do grana të fshati, edhe që na rrështanin për në me na përshkatu, ndërsa grupin që e kishën nda, s'kena pa asgjë çka ka ndodhur me ta, sepse neve na largun me larg. Juve? Keni humbur ndonjë pjesëtar të familjes? Ku doni ndoshta? A ka që të nësa dhe kush? Jo, du me një. Jo. Ashtu, tani neve, tani, tani do fitojmë. Tani do fitojmë. Unë kam përjetuar dhe që ndodhi në Bosnje, që ndodhi dhe në atë, sepse unë kam... Dështën më në mytë këtu në Ganice, këta mi kanë nalë, kishin ba deshët dhe sa më ma prej. Ka një, ka një na kanë qitë në Ganicë. Serbët i kishin nxjerrë thika, shamia i kishin lidhë, lopë, mjekra. Na i kanë thy shpijen, na i kanë thy xhamët, dritaret, na kanë qitë për jashtë atë dathën, i na ardhë deshën, ne i kemë marrë fëmin desh. I na fillu na dalë na bo dy mahall. 20 vetë na i kanë zonë pang, aty i kena lënë pështet për zetë. Ne na kanë qitë me një gardh, ose për na vajnë këtu, ose për na vajnë këtu. Na kanë prua ma poshtë, na kanë bo rresht edhe aty. Kanë dasht me na vrae, kanë thonë në na ardhë urni me ju vrae.